Kësirë Fuzimi, ky fëmijë shfaqet dhe përsa i përket shkuarjes në shkollë. 12 vjeçari nga Peja Leutrim Saliu, që vjen nga radhët e komunitetit rom, thot se ka shumë frikë. E kur më në fund bindet të flasë para kamerës, të regon se potutit të shkojnë në shkollë, pasi po e sulmojnë disa të rinjë shqiptarë. Bile Leutrimi thot se përshkak të rrezikut nuk guxon të dalë as në lagjën e tij 7 shtatore. Dy ditë kom shku në shkollë, mos im shku se ata fëmija po ngucën e po bojnë me thika, po të shpërthejen, për që ata si më shku më heqë. Për brengën e Leutrimit dhe shumë fëmijeve të kësaj lagje, umblodhen të diskutojnë të mërkurën zyrtarët e policisë, antarët e këshillit për sigurinë e bashkësi dhe zyrtarët e drejtorisë e arsimit në komunën e Pejës, por jo dhe i pari i saj. Munguan edhe shumë tjerë që uftuan. 5 minutat në Kosovës, ndodhen 15 më kompensë, po besë që shumë shtetë. E me 30 minuta vonesë, këtu u shfaq përfaqësuesi komunitetit Traje në komunën e Pejës, Granit Toska. Krejt në fund, në të bëmë erët i shpresë shqetësimit e ti, babaj Leutrimit, Muhamet Saliu, me disa fqin. A i pati shumë ankesa, disa nga të cilat, zorë të kuptuashme nga të pranishmet. Një natë ma kanë qelë derën. Pe kuj për të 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 nese, po bëjnë, ko... E, shka nese, ko do gjinë qështu? Cilë t'jon që ta gjinë? E, po ngrehin qasine, ne atë atikun ka gjë komandirit, amon një patrullë dhe du më njëna. Policia tha, se shtoj patrullimet pasi u shfaqen shqetësimet të shumëta. Çdo sektor i ka policë të vetë, sektor apo polici i lagjes, ku e të fundit kanë fillu të bisedu me qytetarë, të ju afru qytetarët që t'jenë sa më ofre dhe brengat të qytetarit të i shprejt të polici i lagjes. Të gjithë të pranishmit thanë se siguria për pjestarët e komunitetit Traje duhet të shtohet në mënyrë që fëmijet e tyre të paktën për munges sigurie të mos e lënë shkollën.